Shpresat që imuniteti të votohet në kuvend para vendimit të Komisionit Europian për statusin e kandidatit ende nuk janë shuar. Deputeti Demokrat Fatos Soxha i ftuar në edicionin orës 20 në Ora News, tha se parlamenti në çdo kohë ka mundësinë për të hedhur në votim imunitetin, por rruga mbetet e bllokuar për shkak të kushteve të vendosura nga opozita. Kuvendi në çdo kohë ka mundësinë, por unë ju thash se ç'a mund të shihet dhe ç'a shfihet, shihet pasaj. Në shtator fillon përpilohet raporti për sa i përket ftesës ose plotësimit të rekomandimeve të Bashkimit Evropian. Dhe opozita e ka shprehur qartë edhe në shtator, sepse gati është edhe në datën 3 shtator, ku ne fillim seancën, të votohet, por opozita e ka shprehur qartë, nuk e voton të vetme heqje imunitetit, por kërkon edhe qiqra në hedhë, që thot populli, që në fakt janë të parrealizueshme. Kërkon që të marrin dorë, të fusin dorë gjyqësorin. Kërkon atë që nuk mund të kërkoj asni opozita, asni pakic, asni vënd botës, asni shtet ligjor demokratik. Në të njëjtën lime, deputet të tjerë të mazhorancës, Hoxha u dhe akuza në adresë të ish kreut të Shish Bahri Shashiri për fshehje të informacionit lidhur me ngjarjet e 21 janarit. Zoti Shashiri, si kryetar i shërbimit informativ shtetëror, nuk ka asnjë lloj informacioni në linjën e tij vertikale në lidhje me ngjarjet e 21 janarit. Spari dhe së dyti, që është akoma edhe më e rëndë se para, Zoti Shashiri ka qenë shumë aktiv për sa i përket periudhës në zgjedhjen e presidentit të Republikës. Të paktën kështu është raportuar në media, të paktën kështu është përfolur në gjithë ambientet politike. Dhe kjo është një vërtetë. Dhe kjo është e palejuar. Në rastin e Zotit Hoxha, apo edhe ndonjë tjetër. Dhe kjo është e palejuar. Me sy të përfitore nga zgjedhjet e 2013-s, deputeti Fatos Hoxha ka këtë apel për leadershipin e partive politike në Shqipëri. Është e pafalshme që me këtë ligj elektoral që ka sot, leadershipi i kujtdo force politike të afroj në listat e zgjedhjeve që do vinë politikanë të korruptuar apo të lidhur me krimin. Atë gabim që ka bërë leadershipi i Partisë Socialiste në vitin 2009 nuk do ta bëj më asnjë forcë, kushdo qoftë kjo, sepse do jetë e rëndë dhe me pasoja për popullin shqiptar.